Jemi këtu tek një ngjarje që ka ndodhur sot mesditës rreth orës 12:13 të drekës. Vinçi kapitarist të portit ka goditur 2 deri në 3 anije dhe është një situatë kaotike për sa i përket rendit dhe qetësisë. Unë jam një përfaqësues i një shoqërie sigurimi dhe nuk dihet përgjegjësia se kush e merr këtë përgjegjësi. Pyesim për proces verbalin e ngjarjes dhe asnjë nuk e merr përgjegjësinë për proces verbalin të ngjarjes. Pra kapiteneria e portit nuk na paraqitet këtyre zotërisë. Këtu është jeta e disa familjarë peshkatar që kanë që ushqen gjatë gjithë vitit, paguajnë taksat, sigurimet e shtetit, paguajnë sigurimet e mjetit, sigurimet e mjetit lundrus dhe nuk po gjendet filli kësaj gjëje. Prandaj, këtu është një përfaqësues ligjor i një shoqërie të kapitanerisë në Tiranë dhe kapitaneria e portit të Sarandës nuk e merr ngjarjen në dorëzim. Akoma është një situatë kaotike nga peshkatarët dhe presim përgjigje prej tyre.